Shtabi Elektoral i Partisë Demokratike dhe grupi kandidatëve të saj për deputet informon qytetarët se, ndërkohë që ne po vazhdojmë takimet intensive me qytetarët dhe po demonstrojmë një përkushtim maksimal për të dëgjuar problemet dhe sugjerimet e tyre në të katër anët të qarkut, e kundërta ndodh në kampin kundështar. Edi Rama kërkon të vijë në pushtet me çdo mjet të mundshëm dhe të dhunshëm, por kurseci nuk shpeson me votën e qytetarëve të ndershëm. Partia Demokratike e Lezhës denoncon me forcë aktin e paprecedent, të pamoralshëm dhe banditesk të heqjes dhe djegjes së simboleve të saj elektorale nga njerëzit e natës që ka vërsulur Edi Rama mbi qytetarët e ndershëm. Mungesa e programit, ideve, si dhe dëshpërimi thellë për humbjen e radhës e kanë vënë Edi Ramën në gjendje paniku ndaj përpiqjes të përdorë forma të tilla antiqytetare. Asgjë nuk e shpëton atë dhe koalicionin e tij nga dëshkimi spektakular që pret prej votës së zgjedhësve të ndeshëm të Lezhës, Kurbinit, Mirditës dhe gjithë Shqipërisë. Ne demokratët dhe bashkë me ne të gjithë qytetarët e ndeshëm, të çfarë do bindje politike qofshin, dënojmë ashpër çdo akt që cënon mbarvajtjen e procesit zgjedhor dhe jemi të vendosur të dërgojmë përgjegjësit përpara ligjit. Simbolet të vërteta janë në shpirtin demokrat të lezhianëve dhe kurseci maj shtyllave ku ata përpiqen t'i djegin dhe dhunojnë. Dekorimi i qyteteve me simbole elektorale në raste fushatash është një gjë normale dhe mund të bëhet pa shumë shpenzime, duke ndarë hapësirat publike në mënyrë të balancuar. Por, meqense balancimi nuk është bërë nga pushtetarët lokal të Bashkisë Lezhë në përputhje me kodin zgjedhor, i është lënë vend anarkisë dhe garës së shfrenuar për flamuj dhe simbole nga ana kampit roz, mavi apo çfarë mund të jetë. Ne demokratët nuk kemi dhunuar asnjë simbol, por jemi përpjekur me qytetari të vendosim simbolet tona pa dhunuar simbolet e kundërshtarëve politik. Duke marrë shkas nga akte të tilla, i bëjmë thirrje qytetarëve të ndeshëm të mos ndikojnë nga asnjë presion apo ofertë, por ta japin përgjigjen në kutinë e votimit më 23 qershor. Ne e kemi në dorë ardhmën tonë dhe të fëmijëve tanë, askush tjetër. Një vëprim i mençur sot nga gjithsecili votues ndalon ardhin në pushtet të mafias që ka marr peng Edi Ramën dhe Ilir Metën, por kurrësi nuk mund të marr peng Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit.